Vogëlushët e kopshtit numër 2 të qytetit të Korçës zhvilluan një vizitë të veçantë në ambientet e një prej fermave bletëritse më të njohura në qytet, ku përjetuan nga afër botën e bletëve dhe procesin e prodhimit të mjaltit. Në një atmosferë të gëzueshme dhe plot kuriozitet, fëmijët mësuan më shumë për rëndësinë e bletëve në natyrë, mënyrën se si prodhohet mjalti dhe kujdesin që kërkon puna në një fermë bletësh. Ishte kënaqësi që sot pritëm fëmijët e kopshtit numër 2, erdhën sot bën një vizitë të këndshme rreth kompanisë tonë, mjaltit, bletëve, kosherëve, i pan të gjitha. Pak fëmijët do provojnë edhe mjaltin, do e testojnë dhe shpresoj të kenë kaluar shumë bukur këtu pranë kompanisë tonë. Vizita u shoqërua me momente argëtuese, degustim mjalti dhe shumë emocione për vogëlushët, të cilët e përjetuan këtë aktivitet si një ekskursion të paharrueshëm mes natyrës dhe njohurive të reja. Erdhëm për të parë se si mjalti prodhohet, si bletët punojnë dhe fëmijët si bletëza të vogla që erdhën, plot me kureshtje, u ndjehen të lumtura në këtë ambient kaq të bukur dhe kaq mbretëranës. Kjo ishte një ditë e veçantë edukimi dhe argëtimi që solli buzëqeshje dhe përvoja të bukura për vogëlushët e kopshtit numër 2 të qytetit. Mjalti është shumë i mirë. Sot u kam marrë